Se u mërzita. Kalojmë tek Andrea dhe Ardiola. Përshëndetje nga brumja simpatike, bukurinë e kam na brenda dhe jo vetëm fizike. Dua të vërtas, ti them botës anë mban. Femrat si janë të bukura, vetëm kur veshin fustan. Më shikoni mua, dashi pjesh në pëndriran dhe prap jam po unë që ledzoj një në divan. Hey, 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 hey baby doll, dalim në Instagram, po të ndjek. Qo flak më sytë tu, të shira po më ndjek. Hajde bëjmë një gjë me makin me taga të huja. Zjarin që ke për brenda në 5 minuta, unë do t'a shuja. Yeah, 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 yeah. Pol më trego, qëfar tjetër ti dëshiron. Lek, euro, pound, dolar, etjen ty po t'a shton. Pas ke vetë besim ti për të pasur zime. Që mund të me ndonë, që prapa të jebi, e kam një të dashur, e zdua të ke shpresë. Pablon se trahtoj, ose më mirë vdes. Pablo ti po thu, si kur tjetë kjo e kësto bar, ande nga vi unë, Pablo i shuet gomari, lërë me jatë e shpirt, dhe jatë të të marrë në gjithë. Yeah! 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 Dikur u të shu kam qenë, edhe kam marrë rëketat e mi, se dikur kam qenë bari. Nuk kam e të Pablo, tani që e mendoj, basë se një dëzynë nuk mund t'i numëroj, shumit se janë të vdekur, dhe jo se pin barë. Pablo i mosh Neruda dhe jo Escobar. Yeah. E ku atë teksoj qatare Nalto pra? Se kam shumë afro, Gjesi, nuk shpëtoj do të nga Reinaldo. Ua, ta pas kanë bërë roman, e kanë nga që po në dhjetë një që da jo. Jo, e kishim nga frumëzimi, si pas dhe ritmit të muzikë. Kemi frumëzimi, si të fundit dhe me siguri keni vazhduar jo, kishim. Ne pashkunuar me ndërmë frytet më të mira. Okej, Craig Jacks, na jep një mendive tuaja për performancat. Janë të papar gjithë.